ndryshimet e fundit që u bën për mënyrën e zbatimit të hapjes së listave, këtë tregoj apo bën diçka që ju konvenionte vetëm atyre. Po të i referohemi historisë, janë po të njëjtë aktor, bile po të njëjtë njerëz apo janë. Nuk ka pse të themi pasaj që tashmë këta pardia kalon ylberën dhe do të bëjnë një gjë ndryshe. Jo, jemi të ekspozuar përpara përsërisjes së të njëjtës situatë, por të konstatosh këtë gjë nuk e thon asnjë gjë për mua. Por nëse pas këtij konstatimi nuk vjen veprimi. Dhe se është kështu, po ju vë në dini juve dhe atyre që na ndjekin në një grup qytetarësh jemi bërë bashkë. Në siglën veprimi qytetar për demokracinë përfaqësuese, nëpërmjet këtij veprimi ne do synojmë që do bëhemi sa më shumë minimumi 20.000 veta për të çuar 20.000 zgjedhës shqiptar për të çuar në Kuvendin e Shqipërisë një draft ligj, në të cilin përmbahen të gjitha ato që unë ju thash, me synimin që si shoqëri civile ne të adoptojmë dhe të realizojmë një sjellje ndryshe nga ajo që kemi realizuar deri sot, sjellje e cila deri sot ka qenë vëzhgojmë, vlerësojmë, propozojmë dhe presim, dërgojmë dhe presim se çfarë do bëjnë pastaj. Kështu kemi vepruar deri sot në të gjitha. Ndaj në Kuvendin e Shqipërisë ke sa dush propozime për si duhet trajtohet një çështje ose një çështje tjetër në kuadër të reformës zgjedhore. Jo, ne synojmë që të bëhemi të gjithë bashkë, të prodhojmë një produkt i cili të jetë i gatshëm për të trajtuar pasaj në aulën e Kuvendit dhe jo në Komisionin Parlamentar për Reformën Zgjedhore.